Më vjen keq që nuk e shoh këtu për vajsusin e dhomës amerikane të tregtisë, sepse do kisha parapëlqyer që ta shikoja në sy dhe t'i thosha që përpara se sa të bëj deklarata mbas deklaratash, duke u kundërvën këtij operacioni dhe duke folur për masat e rrepta qeverisë si masa penguse, t'u tregoj shqiptarëve se çfarë ndodh në Shtetet e Bashkuara dikujt që kapet me evazion apo që kapet duke shitur pa lëshuar faturën tatimore. Mbasi t'ja u tregoj shqiptarëve këtë, atëherë le të vazhdoj dhe na tregoj ne se ç'duhet bëjmë më mirë. Po unë nuk besoj që shqiptarët meritojnë të trajtohen ndryshe, qoftë në kuptimin e drejtave, qoftë në kuptimin e detyrimeve, kur vjen puna tek raporti i drejtë me ligjin, si një raport që garanton barazin për para ligjit dhe që garanton një shpërndarje drejtë kontributeve. Sepse të përkrahësh informalitetin, apo ti kundërvijesh këtij operacioni, me çfarë do lloj arsyetimi, sa do qëllim mirë, do të thotë fakt të vazhdosh kërkosh që ata që paguajnë të mbajnë barën dhe për ata që nuk paguajnë. Ndërkohë që ne duam që në një afat të arsyeshëm të sjellim një ulje të taksave, po për të pasur një ulje të taksave, do të kemi një rritje të kontributeve. Dhe sot, në rajon, jemi ende, për shkak të informalitetit madh trashëguar, vendi me kontributet më të vogla nga detyrimet tatimore në prodhimin e përgjithshëm kombëtar.